Não é o esteninheri perandíssimo, ci druei perandis. Kështu që perëndia nuk e humbi prezencën e vetë në mes të njerëzve. Perëndia nuk i braktis si njerëzit. Si thonë shumë që nuk ka perëndi. Perëndia e ka braktisur njerëzimin, sepse njerëzimi sot po vuan. Njerëzimi sot ka vuajtje, ka vdekje, ka luftra, ka gjëra të pështira që dëgjohen sot në ditën e sotme, ka gjëra të ndyra që pëndodhin në mes njerëzve sot. Që është edhe turp të thuen. Po Perëndia, haleluja, thot në Bibël që nuk e braktisin njeriu. Kështu që miqtë të dashur, sot Perëndia akoma po të thot që unë nuk të kam braktisur. Unë nuk e braktisa, thot, jo, nuk e braktisa Noeun. Përse po flasim për braktisje? Përse Perëndia do të ta shpëtonte Noeun? Çfarë kishte ndodhur, miq të dashur? Ajo natyra që hyri brenda njeriu, miq të dashur, në momentin që njeriu i parë dhe gruaja e parë mëkatuan, ajo u trashëgua në të gjithë brezat deri te Noeu. Edhe si u thash më përpara, kush është kurioz mund të shkojë të ta lexojë Biblën. Edhe kjo është një ftesë, do të thënë që ju të shkoni të afrojnë të fjala e Perëndis për të lexuar. Atëre ndodhen shumë gjëra. Kjo natyra që hyri te njeriu, me qënë se njeriu u shumë fishua, atëre u shumë fishua kjo natyra në çdo njeri që lindi me këtë natyrën e mëkatit. Ja pse edhe sot të gjithë krijesat e kam fjalën për njerëzit, lindin me natyrën e mëkatit, qoftëshin meshkuj, qoftëshin femra, pa përjashtim, që kur lindin. Edhe kjo natyra, miqtë të dashur, filloi po prodhonte fryte, sepse qëllimi ati që mboli mëkatin tek njeriu, ishte shkatrimi i asaj që ka Perëndia kishte krijuar. Ishte shkatrimi, haleluja, jo i trupit, i plurit. Perëndia nuk i dha vlerë trupit. Perëndia përjetësinë e vendosi në frymën e tia, sepse kur Zoti tha Adamit që për shkak të asaj që ti ke bërë, trupit do t'i kthehet tokës, thot, edhe do të kthehet në plurë, se nga pluri ka dalë. Po shpirtit do të kthehet tek unë, thot, sepse nga unë erdhi. Po flasim për një diçka që është e përjetshme. Të gjitha gjërat që janë pranë Perëndis janë të përjetshme. Perëndia është i përjetshëm. Perëndia vetë e ka afirmuar këtë, e ka konfirmuar, si të themi, të më falni për na një fjalë që ndoshta më mungon. Aleluja. Po Perëndia bëri këtë afirmim: unë jam alfa e omega, fillimi dhe mbarimi. Çdo gjë që është në prezencën e Perëndis është e përjetshme. Aleluja. Atëre, me qëtë se mëkati hyri te njeriu, ajo që ndodhi, që e ndau edhe e hoqi përjetësin nga njeriu, ishte deklarata që Perëndia bëri, që ajo që ka është e përjetëshme do këthet e kun, thot shpirti, kurse trupi do të këthet në plur, se nga pluri ka dalë, thot. Kjo gjë nuk e gëzoi Adamin, ma merë mëndja, unë nuk kam jetuar në atë kohë, po përsa Perëndia më ka dhënë hir të lexoj në Bibël, nuk e gëzoi Adamin, sepse Perëndia i tha do të gjersh bukën e gojës tënde me djecën e balit, thot. Ti do ta punosh tokën, thot, edhe në vend që të prodhoj frut, do prodhoj feraj, thot. Po pse, val, miqtë të dashur, ky Perëndi, që i ka të gjitha ati në qiell, nuk i mungon as një gjë, është ai që na dha hir dhe ne vetë kemi jetë në radhë të parë, se po s'patëm jetë, nuk kemi që na interesojnë krijesa, krijimi. Një njeri që nuk ka jetë, nuk ka që intereson krijimi. Po ne gëzojemi, do me thënë, në përmjet jetës që Perëndia na ka dhënë,
i gëzojmë dhe përfitojmë nga krijimi i Perëndis. Shkojmë në një mal të bëjmë një shëtitje. Është e thjesht. Shkojmë në një fushë dhe mbledhim lule për t'ia dhuruar nënave tona, grave tona, fëmijëve tan. Shkojmë në një kopshte dhe mbledhim frutat nga pema për të ushqyer. Por nëse njeriu është i vdekur, asnjë gjë nga këto nuk ka vlerë. Kështu që Perëndia i tha njeriu ditën që ti do të hash nga fruti kësaj peme, do të vdesësh me siguri. Ja pra, miq të dashur, se çfarë është mëkati përpara syve të Perëndis? Mëkati është vdekje, është ndarje. Thamë herën tjetër që fjala vdekje ka kuptimin ndarje. Njeriu nda nga Perëndia, u nda nga marrëdhënia e imët që kishte me Perëndin. Ashtu si Perëndia zbriste dhe vizitonte njeriu në kopshtin e Edenit, tani Perëndia nuk zbriste më. Atëre, Perëndia e shoqëroi njeriu, nuk e braktisi. Po Perëndia i bëri të kuptoj njeriu që natyra që hyri brenda ti nuk është kompatibile me Perëndin. Nuk e di, ndoshta është edhe në shqip kjo fjalë, nuk është e përshtatshme, nuk është kompatibile me Perëndin. Kështu që për këtë arsye njeriu u detyrua të jetoj nën vëzhgimin e Perëndis, po i ndarë nga Perëndia. Për shkak të mëkatit, miq të dashur, ky mëkati gjatë kësaj periude nga Adami deri tek Noeu u bë aq i madh, u bë aq i madh sa Perëndia u pendua që e kishte krijuar njeriu. Arrim ta imagjinojmë, miq të dashur, çka do të thotë kjo. Perëndia u pendua që kishte krijuar njeriu, sepse u zhgënjyje komplet. Ajo që ka hyri tek njeriu e bëri njeriu në një gjendje të tillë, do me thënë që sillte pështirësi për balla Perëndis, për para Zotit. Sot ne e prekim këtë terminen, këtë fjallën mëkat. Parim ta kuptojmë se qa shkaktoj këj mëkat në mbar njerëzimin, edhe pse sot shumë njerëz vdesin në mëkat edhe shkoj në humbje të përjetëshme. Edhe Perëndia e tregoi, haleluja, me dashurinë e tia, thot, dhe atë lexoja një vargë, thot, të është tek libri i Zanafilës në Bibël, është tek faqet e para, libri i Zanafilës të kapitulli 6, haleluja, edhe thot, haleluja, të në falni se ishte një thirje, alora, tek libri i Zanafilës, labdhjemri të Zotit, Bibla thot, por, toka ishte e korruptuar për para Perëndis dhe plot e përplot me dhun. Tani Perëndia vështroi tokën dhe ja, ajo ishte prishur, sepse çdo mish i tokës kishte shturur sjelljen e tij. Halleluja. Thot Perëndia i tha Noeut, kam vendosur t'i jap fund çdo mishi, sepse toka për shkak të njerëzve është plot me dhun, ja unë do t'i zhduk bashk me tokën. Të mendojmë pak, miq të dashur. Kemi ndoshta përjetuar dhe ne vallë në jetën tonë familjare, si prindër ndoshta, o si fëmijë me prindrit tanë, kemi përjetuar ndoshta në një situatë kaq ekstreme, që kemi arritur të themi na një që jam bërë pishmën që të bëra, se ma nëzive jetën, ma plase shpirtin, më shkatrove. Kemi thënë na njerë fëmive ta neve. Edhe mbi të gjitha, ne nuk jemi më të mirë se sa fëmije tanë.
por përflasim me autoritetin e prindit atyre. Haleluja. Sa më shumë Perëndia e predikoi fjalën e tij nëpërmjet këtij plaku, këtij Noeut, të gjithë njerëzve, derisa zemra e tij u trishtua kaq shumë sa vendosi ta zhduki njeriu. Po Perëndia doi ta bëj diçka të re me njeriu, aleluja. Kur flasim me njeriu, flasim me njerëzimin, sepse prej njeriu erdhi njerëzimi, aleluja. Prej Adamit erdhi njerëzimi, aleluja. Prej Noeut erdhi njerëzimi, aleluja. Prej Krishtit erdhi shpëtimi, aleluja, sepse bëhet fjalë për një jetë që duhet të jetohet. Edhe jeta do jetohet nga njerëzimi. Po Perëndia që është autori i krijimit, autori i jetës, e ka të drejtën e plot, miq të dashur dhe vëllezër, që të vendosi rregulla, ashtu siç edhe ne si prindër vendosim rregulla në familjet tona. Haleluja, lavdiemri të Zotit, në mënyrë që familia të eci në një ekuilibër me normat morale, me normat edukative, me normat e mirësjellës, me të gjitha gjërat. Perëndia bëri këtë për para nesh, edhe kjo transmetua tek ne. Edhe këto shënja kanë ardhur si trashëgimi që në kohët e lashta, edhe sot, haleluja, lavdiemri të Zotit. Atëherë Perëndia i tha Noeut që unë do ta përmbyt tokën, thot. Bëj një ark prej druri, tha. Edhe i dha të gjitha detaljet se si do ta bënte, sa dhoma do bënte, sa ishte madhësia, me të gjitha përmasa të sakta. Haleluja. Thot, ja thot, vendos brenda saj, thot, unë do të sjell në ark, thot, çdo lloj mishi, thot, nga një çift, thot, për t'i ruajtur me vete gjallë bashkë me ty, dhe të jenë mashkull dhe femër, thot. Thot, merë me vete nga çdo ushqim që hahet, grumbulloje dhe ruaje në mënyrë që të shërbej si ushqim për ty edhe për ata. Dhe Noeu veproi kështu pikërisht të gjitha ato që Perëndia i kishte urdhëruar. Edhe cili ishte, miq të dashur, përfitimi i këtij njeriu të vjetër? Për shkak se, për arsye se ai u bind, domethënë fjalës së Perëndis, cili ishte përfitimi i këtij njeriu? Haleluja. Ky njeri shpëtoi nga zemrimi i Perëndis. Haleluja. Ky njeri shpëtoi me të tre djemët e tij, me të tre nuset e djemëve dhe me gruan e tij. Tet persona shpëtuan. Perëndia thot, kur Jezusi predikonte ungjillin në botë, ai u tha njerëzve, mos e ngurtësoni zemrën tuaj si bën etri tuaj, thot, në kohën e përmbytjes, që të gjitha ta shkonin atje tek ai plaku që ndërton dhe varkën, ata njën në majtë një mali, s'kishtë rënë asë njerë shi atje, të gjithë, mos e ngurtësoni zemrën tuaj, thot, si që bën etri tuaj, ata janë etri tanë, se prej tyre erdhëm neve, ata janë para ardhësi tanë, mos e ngurtësoti zemrën sot, thot Perëndia, si që bën ata, që nuk ju bindën fjalës së Perëndis, fjalës që ai njeriu ju predikoi atyre, që të braktisnin mëkatin, të braktisnin të keqen. Perëndia është i mëshirshëm, miq të dashur. Perëndia kthen, po ata njerëz ishin aq të mbrapsht sa refuzuan të dëgjonin zërin e Perëndis. Edhe Perëndia sot i jep këtë mesazh. Mos e ngurtëso edhe ti zemrën, si që bën etrit e tu në kohën e përmbytjes, që të gjithë thoshin atë kohë, hanin, pinin, gëzonin, festonin, dëfreshin, martoheshin, thot.
edhe nuk i avun veshin asaj që Perëndia kishte deklaruar që unë do të përmbys këtë bot, do t'i zhduk të gjithë njerëzit edhe tokën vetë, thot, do t'a përmbys, thot. Ja, pse Perëndia e t'ka treguar vazhdimisht mëshirën e tia. Do thoni ju që derisa Perëndia i përmbyti gjithë ta njerëz, është i pamëshirshëm. Jo, miq të dashur, nuk është i pamëshirshëm. Po e thamë më përpara që mëkati nuk është kompatibile. Nuk është i afrushëm me Perëndin. Është e kundërta. Perëndia është shenjtëri. Aleluja. Edhe na thërret në shenjtëri. Kurse mëkati vjen prej djallit. Është errësirë. Edhe na thërret për në shkatrim, për në humbje të përjetshme. Ja pse nuk mund të ule në të njëjtën tryez shenjtëria me idhujtarin, me fëlliqësin, me të gjithë frutet e mëkatit. Edhe Perëndia i tha, toka, thot, ka arritur deri aty lart e kun, thot. Zëri i mëkatit që po ndodh aty në botë me juve, thot, arriti deri aty lart e kun, edhe unë e vendosa, thot. Edhe ky njeriu vazhdonte të predikonte. Pendoni, ju thoshte njerëzve, sepse Perëndia ka dekretuar një gjykim për botën. Po flasim para ndoshta 7000 vjetësh. Nuk kam arritur ndonjëherë që t'i bëj ato llogaritjet me përpikmëri, sepse asnjë njeri nuk mund t'i bëj ato llogaritje. Para 7000 vjetësh Perëndia predikoi të njëjtin mesazh që po predikohet sot, që u predikua edhe para 2000 vjetësh, që sot po të predikohet edhe ty, miki dashur. Pendohuni, ktheuni nga rrugët tuaja të mbrapshta, ktheuni tek Perëndia, tek ati juaj, tek ai që ju dhuroi jetën, sepse ai e ka përgatitur një jetë të përjetshme, që nuk do të mbaroj kur. Mos u kënaqni me ditët e numëruara të kësaj jete që po jetoni, thot Perëndia. Por braktiseni të ligën, braktiseni të keqen, braktiseni zilin, braktiseni idhujtarin, braktiseni gjelozin, braktiseni urrejtjen, braktiseni kurvërin, thot, braktiseni të gjitha veprat e mëkatit. Haleluja. Në mënyrë që unë të sjell jetën e përjetshme tek ty. Atë jetë që u hoqë për shkak të mëkatit tek njeriu. Perëndia sot po të fletë, po të thretë. Unë e kam pregatitur për ty. Dua që ti të jetosh në përjetësi. Haleluja. Prandaj, Jezusi tha, mos e ngurtësoni zemrën tuaj si bën etri tuaj në atë kohë. Haleluja. Kjo ishte ai mesazhi që me imë në Zotit, Zotit më nëndimoj sot që të ndanim bashkë, edhe unë doa që të ndalem tu, mos të bojmë edhe shumë të gjata këto video, me që se kush ka dëshirë t'i dëgjoj edhe mos të lodhe, haleluja, sepse ne njerëzit lodhemi shpejt, për fatë të keshë, duhet jemi më të durueshëm, haleluja, sepse Perëndia ishte shumë i durueshëm me të gjithë neve, edhe është akoma shumë i durueshëm me të gjithë ata, që akoma e mbajnë portën e zemrës të mbyllur. Haleluja. Perëndia sot për të thëret në shpëtim që ta braktisësh rrugën e keqe, ta braktisësh rrugën e mëkatit. Haleluja. Po që të braktisësh rrugën e mëkatit, në fillim, miki dashur, dhe të kuptosh se qa është mëkati. Dhe ta njohësh personalisht qa është mëkati, kush është mëkati. Që me këtë fjalë nuk po i përmbajem, nuk e kam fjalën për mëkatet në numrin shumës, po flas posaçërisht në numrin njëjës për mëkatin, ai që i mban njerëzit të ndarë nga Perëndia në një situatë vdekjeje. Mik i dashur, nëse ti tashi nuk je në Krishtin, ti po jeton në një situatë vdekjeje, dhe Jezusi i quan këta lloj njerëzish, janë ata si kufoma të gjallët, thotë, po që janë të vdekur, thotë.
jeni të gjallë nga jashtot, po jeni të vdekur brënda, jeni pa shpres. Ja pse, thot Perëndia, hajdeni të kuno, ju të gjithë që jeni të munduar, të ngarkuar, të dëshpëruar, sepse unë do t'ju japë shplodhje, do t'ju japë shplodhje, kujt? Nuk ka nevoj, Perëndia, t'ju japë shplodhje trupave tanë, sepse një ditë do të vdesim, do t'ju japë shplodhje shpirtrave tuaj, aleluja. Sepse kur në jetën tonë paraqiten vështirësit të thella, të rëndësishme, të mëdhaja, brenga, momente vuajtjesh, ne nuk themi që më dhëm dora. Asë është kështu, mi ishte dasur. Ne themi, më dhëm shpirti, kur një fëmijë merë rrugën e keqe. Më dhëm shpirti, thot, ati dhe nëna. Ashtu thot Perëndia sot. Kur të shikon që ti akoma po vazhdon të ecësh në rrugën e humbjes, Perëndia thot më dhëm shpirti, ka shumë e desha botën, e kam bërë një ndërmjetësi, o njeri thot për ty. Dërgova një ndërmjetës, njihe, haleluja, përderi sa i shakoma aty në mes tuaj, njihe një Jezusin, përderi sa i akoma është në mesin tuaj, si mund të dima të që Jezus i shakoma në mesin tuaj, në përmjet Biblës, miq të dashur, nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër. Haleluja. Është shkruar në Ungjillin e Gjonit, do të lexoj edhe këtë, edhe do ta përfundoj këtë video për të parë pse po them që e ka dërguar Perëndia një ndërmjetës, edhe rëmbeni derisa ndodhet në mesin tuaj. Haleluja. Miq të dashur, familjar të dashur, shpeshe, dit për dit, po ju flasim, që ta përqafoni këtë Jezusin, aleluja. Dit për dit, po transmetojmë, aleluja, fjallën e Perëndis ashtu të pastër, të çmuar, si që është, në mënyrë që ju të fitoni këtë pasuri, të hyni në mbreshtërin, në trashëgiminë e Perëndis, aleluja. Ju jeni vetë dëshmitar të jetëve tona. Si që janë prindrit e mi, si që janë prindrit e vlezërve të mi, aleluja, të gjithë ju o të afërmo, miqë të dashur, jeni dëshmitar të jetëve tona, se na keni johur më përpara që jeta jonë ishte në errësirë, në vese, në mëkate, në idhujtari, në urrejtje, në vjedhje, në kurvëri, në vrasje, po Krishti na çliroi, aleluja. Krishti ka fuqi, haleluja, lavdi emrit të ti, të të shmiroj edhe ty sot. Ishim të brengosur, endeshim rrugve të kësaj bote pa shpres. Unë i pari. Endesha e kërkoja lumturin time në këtë bot të humbur. Kjo bot të të shtë e malkuar, thot, Perëndia për shkak të mëkatit. Edhe unë, me ignorancën time, me verbërin time, kërkoja lumturin time në këtë bot. Qëfar kërkoja? Kërkoja lek, kërkoja pasuri, në mënyrë që shpirtim të kërnaqe, që mos ti mungon të asë një gjë. Oj, mjeri ti, thot Zoti në Bibël. Oj, mjeri ti, thot Zoti në Bibël. Nëse ti shpreson, thot, vetëm për këtë jetë, thot, ti e më i mjeri dërë të gjithë njerëzit, thot. Haleluja. Perëndia na çliroi, ju jeni dëshmitar të jetëve tona. Prandaj akoma sot duam të dërgojmë këtë mesazh në emrin e Jezusit. Haleluja. Ktheuni, pendoni, o miq dashur, familjar, prindër, vëllezër, motra. Të gjithë juve që keni dëgjuar dëshmin, haleluja, e lajmit të mirë nëpërmjet nesh. Sot, thot Perëndia, nëse dëgjon mesajin e ungjillit, mos e ngurtëso zemrën tënde, hape zemrën tënde. Haleluja. Perëndia është akoma në mes nesh, është tashi në mesin tuaj, në përmjet fjallës, jo në përmjet meje, jo sonë, unë jam vetëm një vegël, jam një enë prej balte, një ditë do të kthehem plurë, unë nuk kam asë një vlerë më shumë se sa juve, përsa i përket këti trupi, këti mishi. Po brenda meje, jeton një pasurie pa çmuar. A nuk dëshiron edhe ti të jesh brenda teje me këtë pasurie të pa çmuar? Haleluja. Kush do t'a japi?
Unde e Cărcova? E Cărcova te vese, te cănășit, te febra. E Cărcova te gita vese, mătrișia, te droga, te alcooli, te paulosia, te curvăria. Nu că jeta. Te gita acto, mă ciua Andrei vdechies, e de un paramendoia ved vrasi în time. Edhe një dit me hirin e Zotit dua t'ja të regoj dhe dëshmin e jetës time. Haleluja. Na vdi qof temri të Perëndis. Ma Krishti pati mëshirë. Sot Krishti ka mëshirë për jetën tënde. Haleluja. Mos mendo asë njëherë që më ka ty të shaj që i madhë. Sa Krishti nuk është i fuqishëm. Haleluja. Gjaku i Krishti na lan nga çdo mëkat. Kur predikonte atje në lumin Jordan, John Pagzori tha një gjithë të madhe kur pa Jezusin që po afroj. Tha, ja ku është qingji i Perëndis, tha, që e heq mëkatin e botës. Edhe i fal mëkatet njerëzve. Haleluja. Edhe kjo fuqi sot është akoma në mesin tuaj. Mund të merret. Hape zemrën, për ule. Kërkoj ndihmë atij që mund të të japi një pastori të paçmuar, që mund të të japi një jetë të përjetshme. Haleluja. Te ungjilli Gjonit, tek kapitulli i parë, te vargu i parë, shkruhet kështu. Fillimisht ishte fjala në Perëndin, thot, dhe Perëndia ishte fjala. Haleluja. Perëndia ishte fjala. Thjesht për të kuptuar çik më mirë, kjo që ne sot po flasim, është Perëndia që po kërkon të hyjë në zemrën tënde. Perëndia po troket në derën e zemrës tënde. Perëndia, e lexuam, ishte fjala. Haleluja. Edhe tek vargu 14 është shkruar: dhe fjala tha u bë mish dhe banoi ndër ne, dhe ne e soditëm lavdin e ti si lavdia të vetëm lindurit prej atit. Haleluja. Deri dje kishim vështirësi sepse thoshim nuk ka Perëndi. Uritëm ne si në Shqipëri, si shqiptar, me një sistem ateist, me një sistem mosbesues që u mundua ta shkatronte. Satanai në mbajti në sklavëri për 5-16 vjet. Haleluja. Po erdi dita çlirimit. Haleluja. Dhe dita çlirimit, vëzër të Shqipëris, nuk është 29 nëntor. Dita çlirimit të Shqipëris, vëzër, është kur Krishti hyri në Shqipëri. Kur fëmijët e Perëndis hyrë në Shqipëri, edhe shpërndan lajmin e mirë. Haleluja. Ajo është dita shlirimit të Shqipëris. Edhe akoma sot është e vlefshme. Haleluja. Ka të njëjtën fuqi. Haleluja. Ashtu si 2000 vjet më parë, kur Krishti vdish në kryq, lavdi emrit Jezusit. Ajo fjala që ishte Perëndi zbriti këtu në mesin ton. Ajo fjala po të fletë sot, miki dashur. Ajo fjala sot po të drejtohet me një dashuri të tillë që askush nuk ta ka dhënë më parë. Sepse është një dashuri që nuk është reciproke. Nuk ka nevojë që nga ty të marrë diçka, po të ofron në mënyrë që ti të shpëtosh shpirtin tënd nga humbja. Sepse ashtu siç në kohën e Noeut, Perëndia tha, shpëtouni, ktheuni, thoshte Noeu, sepse Perëndia ka dekretuar një dënim, një gjykim. Ashtu Krishti, haleluja, ashtu fjala e Perëndis kur erdi në mish, haleluja, në Krishtin, Krishti nuk është thjesht njeri, është Perëndia vet që mori trajt njerëzore dhe erdi banoj në mesin ton. Haleluja, lavdi emrit të ti. Fjala e Perëndis ju drejtua njerëzimit, pendoni, ktheuni, se mbretëria e qellit është afër. Ja kush është mesazhi, haleluja, për këtë ditë të sotme.
Edhe ky është mesazhi i përgjithshëm që ju drejtohet njerëzve. Edhe me irin e Perëndis, në videot e tjera do të shikojmë nga afër. Haleluja. Lavdi emrit të shenjtë. Këtë diçka kaq të mallkuar që na mban të ndarë nga Perëndia. Do ta shikojmë më nga afër mëkatin. Kush është mëkati? Çfarë është mëkati? Edhe çfarë rreziku ka për jetën e njeriu? Mirë, unë ju falenderoj edhe të gjithë juve që keni qenë pjesëmarrës këtu, haleluja, në këtë drejtë, në këtë direkta. Falenderoj Perëndin që edhe sot më dha mundësinë që të mund të ndaja këtë fjalë me juve, edhe shpresoj që të gjithë do t'ju aqojmë të gjithë të afër me tan, edhe unë ju inkurajoj të gjithë vlezrit në Krishtin, të gjithë ata që janë të lindur sërish, që mos ta humbin shpresën, mos ta humbin besimin, aleluja, sepse ka akoma ko për shpëtimin e familjarve tanë, për shpëtimin e të dashurve tanë, për shpëtimin e fëmijëve tanë, aleluja. Letërim pa pushim në intercesion, në ndërmjetësim pranë Perëndisë, për shpritat e të afërmet ta me të dashurve ta, haleluja. Edhe jo vetëm po, të mbarë populli ton, haleluja. Që para se Krishti të vijë të rëmbej nusën e ti, të zgjedhurit e ti, le ta vizitoj ai me fuqi të madhe, haleluja, me fuqin e fjalës e ti, ta vizitoj përsërisht Shqiprinë, haleluja. Dhe jo vetëm, ma të gjithë kombet, në mënyrë që të gjithë mund të kenë mundësi në shpëtimit, aleluja. Zoti ta bekoj fjallën e ti, aleluja, edhe le ta mbaj akoma më të gjallë në zemrat e të gjithë neve, aleluja. Unë ju përshëndes në dashurinë e Jezusit, ju përqafojmë, aleluja, ju falenderoj për pjesëmarrje, edhe do të shihemi në videon që do të vijoj, aleluja. Lutemi për njëri tjetri, haleluja, lutemi që Perëndia ta bëjtë gjallë këtë fjalë edhe ta arrijë atje ku akoma nuk ka arritur. Perëndia të na japi hirë dhe paqe edhe dashuri për njëri tjetri. Zoti qoftë me të gjithë juve.